Hapja orası i Briti shëtim diskutimi mes presidentës së vendit Vjos Osmani e komandantit të këforit Oskan Ulutas. E para është jetë gjatë këti takimi edhe një herë tjetër i theksoj rëndësin për hapjën e kësaj ure për qështoj se kjo duhet të bëhet më latët. Hapja e urës si akt normalizimi e integrimi është në interes të të gjithë qytetarve pa dallim etnie. Suksesi afatgjat e i qëndrueshëm arrije gjithë një bashk me aleatët. E ndërsa si pas profesorit të shkencave politike në Gjmedin Spahiu, largimi i barikatav duhet të bëhet sa më parë, në mënyrë që ura të jetë qarkullushme. Fori ka drejt me qëndru në cilin do urë, në cilin do rrugë, me bloku e ku dhe që e shetë të arsyshme. Po kjo s'ka të bëj me atë me hapjen zyrtare me të urës. Nëse përket qeverisë e Kosovës edhe komunave jugore, sepse ura është mbyllë me urdhër dhe me barikada që ka vendosë kryetari komunës Veriore, Goran Rakic, dhe detyrë e komunës së re, komunës patnjitës komunës me hjek ato barikada. Ministri e infrastrukturës ende nuk ka një datë zyrtare për hapjen e urës së Ibrit, edhe pse draft raporti që ndryshmërisi publikuar ditë më parë thotë që ura është stabile, funksionale dhe e qarkullueshme për automjete. Teksa pavarësisht vendosmërisë së qeverisë për hapjen e urës, Bashkimi Evropian dhe SHB